Gjykatësit dhe prokurorët, të cilët Vetingu i ka shkarkuar nga radhët e drejtësisë përveç punës që ka nisur si avokat dhe noter, duket se kanë gjetur hapësira edhe në sistemin arsimor, duke dhënë mësim në universitete. Sipas Migen Qiraxhi nga qendresa qytetare, këto individ në momentin që janë përjashtuar për tre kriteret e Vetingut, për pastërtinë e figurës, liçmërinë e pasurisë dhe aftësinë profesionale, kanë vijuar punën të pashqetësuar duke dhënë mësim në institucionet arsimore. Po shohim sjelljen e disa figurave të cilat janë përjashtuar nga sistemi i drejtësisë për shkaqe të lidhjes së tyre me krimin organizuar, të paaftësisë profesionale, por edhe të fshehjes pasurisë, të cilat janë nxjerrë nga dritarja e sistemit drejtësisë dhe në fakt po shohim të futen nga dyert e fakulteteve. Përfaqësuesja e Ministrisë së Drejtësisë tha se janë ngritur grupe pune inspektimesh, të cilat do të verifikojnë këto raste. Ku janë realisht dy drejtori me një staf të shtuar njerëzish në nivelin e inspektorëve që marrin në administrim të gjitha ankesat, raste denoncimi nga çdo qytetar, nga çdo biznes. Një tjetër shqetësim që ngriti qendresa qytetare në ditën ndërkombëtare të integritetit është edhe ushtrimi i detyrës nga 243 drejtorë shkollash, ku 68 prej tyre kanë rezultuar ngeles në provimin e zhvilluar në muajin korrik të këtij viti. 243 drejtues, të cilët janë futur në shkollën e drejtorëve, kanë mbetur në këtë shkollë, pra nuk e kanë kaluar 68 drejtues shkollash. Pavarësisht këtij rezultati mbetës për aftësinë profesionale, ky numër arsimtarësh vijojnë të jenë përsëri në detyrë.